Në zbatim të masave të përcaktuara në planin operacional kombëtar të koduar tempulli dhe për siguri në shkolla, si rezultati administrimit të mënjershëm të informacioneve të siguruara nga inteligjenca policore, për një rast të veprimtarisë kriminale të shitjes së drogave të forta në doza në qytetin e Durrësit, është finalizuar operacioni i koduar pjeza, ku janë vënë në pranga shtetasit me inicialet NB 45 vjeç, IP 41 vjeç vëllezër të dy banues në pjesë të Shijakut, si dhe është sekuestruar në cilësinë e provës materiale 1 kg e 50 gram lëndë narkotike e dyshuar si kokainë, dy peshore elektrike që këta shtetas i përdorin për të shpërndar lëndën në doza, dy automjete dhe 4 celular. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Durrës për hetime të mëtejshme.